Deputeti Nikol Lisi ka kërkuar Komisionit Kuvendor për Rendin dhe Shish të sqarojë nëse përbën shkelje ligji shkresa e kryeministrit drejtuar shërbimit sekret, ku kërkoi urgjent dosje Joana Nanos. Kërkesa e kryeministrit është formuluar në tetor të vitit 2002, përpara se zonja Joana të bëhej bashkëshorte e tij, dhe menjëherë pas disa shkrimeve dhe emisioneve, ku hidheshin dyshime se Joana Nano është një agjente e shërbimit sekret grek. Është një kërkesë cilën komisioni do ta shqyrtojë, se sot ka ardhur për të parë. Do kërkojmë shpjegime këtij shërbimi në lidhje me zbatimin e ligjshmërisë, por unë mendoj se këtu kemi të bëjmë diçka normale, sepse sipas ligjit kryeministri kërkon informacione nga shërbimi informativ për të gjithë rrethin e bashkëpunëtorëve të tij. Për ata që do bëjnë ministra, për ata që do të jenë kryetar doganash, këshilltarët e tij edhe kështu me radhë. Dhe më duket më se normale që të kërkojë këtë informacion dhe migruan e tij tashmë, sepse nuk është vetëm një çështje personale, kur një kryeministër martohet, por është një çështje shtetërore. Megjithatë, kjo është një opinion, nuk është i pasqyruar në ligj, natyrisht. Gruaja nuk bën pjesë në rrethin e personave të cilët figurojnë në ligj, dhe antarët e tjerë të familjes, dhe komisioni do kërkojë shpjegimet e duhura. Në një deklaratë të publikuar nga zëdhënësi i Shish, thuhet se shërbimi sekret shqiptar nuk zotron asnjë fakt, informacion apo të dhënë se Joana Nano ka qenë agjente greke.